A doni të flisin në telefon me kryeministrin? Ne ju mundsojmë jo vetëm që të flisin në telefon, por edhe të atakoni atë. Eja, na ndiqni. Nëse do doni t'i thoni diçka Edi Ramës në telefon, çfarë doni t'i thoni? Ata marrin telefon? Po. Përshëndetje Rama jam. Jam Ergi Hasani nga emisioni Piranjat. Është një qytetare që ka dëshirë të flasi me ju. Ma kalo. Unë jam nga Prishtina, kam ardhur rastisht në Tiranë dhe deshta më falëndëru shumë për pasaportën shqiptare që ma keni dhënë dhe jam shumë ju jam mirënjohës se më ka gjetur në ditët më të vështira. Kënaqësia është gjë e imja dhe faleminderit shumë për çfarë. Faleminderit edhe unë juve. Zoti Edi Rama, faleminderit. Dohet të një pasaport. Ti mund ta marrësh, po do mua gjetë. Ku diun çfarë them? Çfarë them? Gjithë fqia. Përshëndetje. Je kryeministri më i mirë që ka Shqipëria. Të falenderoj dhe mos harro të votosh. Gjithë fqia. Kam një zonjë që e cila ka dëshirë t'ju përshëndes. Ma kalo. Përshëndetje zoti kryeminister. Përshëndetje zonjë. Ju uroj një ditë të bukur, punë të mbarë dhe të falenderojmë shumë që je një kryeminister i përkushtuar për Shqipërinë tonë të mirë dhe të bukur. Faleminderit shumë dhe mos harro që vllai madh shef. Pa tjetër. Pa tjetër se jo. Ju përgëzoj për grimin, për veshjen, se unë u shof nga lart. Të përshëndes edhe unë dhe ju uroj gjithë të mirat. Doni të atakoni kryeministrin? Pa tjetër pse mos atakoj, do ishte kënaqësi shumë e madhe. Kamera shëtë të këmu. Kalizim të këshu. Po sa e njëmë. A doni t'i thoni diçka Edi Ramës në telefon? Me po do ta marrim telefon. Jo mos e thuaj me telefon. Jo mos e thuaj me telefon. A doni t'i thoni diçka Edi Ramës se kam në telefon? Përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Jeni shumë të mirë, keni ndryshuar gjithçka. Ju falenderojmë, ju duam shumë. Duam të kemi. Edhe më shumë të bëjmë për gjithë ju që votoni për mua. Shumë faleminderit. Je shumë i mirë, kaq. Alo, përshëndetje i dashur. Kam 12 vjet votoj për tyja, edhe jam shumë e lumtur që ke bërë ligjin mbi mbrojtjen e gruas. Të kam uruar me gjithë shpirt marrë që në ditët e mija, të uroj jetë gjatë, shëndet, për mua, u pefsh mbret. Ka që m'interesojnë të tjerat mua? Mbret jam bërë, zonjë. E po në teori ti nuk jem mbret? Ej, kasa po? Qere the? Mbret je bërë të pefsha kurban. Unë për vetën time kam shumë respekt. Të kam shumë gjanë. Të puq. Puq. Alo. Të lutem shumë se jam në mbledhje të qytet ministrave, pak shpejt. Kam 6 muaj, 7 muaj që nuk marr hipotekat që e pavatit. Ju jeni nga Himara? Jo, un jam mbështesuar këtu te rruga 5 maj. Atëre në zgjedhjet e ardhshme është e sigurt që ti do i marrësh. Faleminderit. M'fal, zoti kryeminist, a mund të vini këtu që të takojeni vetë me qytetarët dhe të thoni diçka, të paktën këtij qytetari? Un jo vetëm për atë qytetar që ka veshur kapelet kuqe, që të rgonë që është një socialisti i vërtet, po për çdo qytetar të Republike do vitë të takoj. Faleminderit shumë. Ku jeni? Ne jemi këtu tek Konadi. Si e? Kam frikse e shaj. Tjetë për sali berishën po, jam okej. Edi Rame nuk më pëlqe. Ju më keni votuar historikisht, si mund të thoni që së... Kam votuar asë një herë, ka qynë e në dhe të njëshë që së kam votuar. Jam okej për sali berishën, se jam veriore. Zoti kryeministër, të kërkoj shumë ndjes. Po të lutem shumë gjejtë sa socialista që qem gjenë që... Qëfar më ndoni për qytetarët të cilët nuk ju votuan juve? Atyre do rris taksat vit për vit. Të mirë va banë, pa rritë si të plasë është mund të amësin. Sa shto e dhe popli? Ju vetëm do i rris taksat, po do i ullë dhe rogët. Dakort jam dhe une. Se unë takës paguaj, edhe një me ekonomikë smërë, rokë smërë, kështu që jam dakord. Unë të gjitha tyre që zëmë votojnë, ka për të bo 20.000 lek kile në shaqinit. Në ngrejt pensionet prapra mas vitit të ri. Alo. Në ngrejt pensionet të miko vjetër. Në ngrejt mas vitit të ri, në ngrejt. Tani falë që viristime, dikur hanit kof shapule, kurse për vit të ri hanit një gjel komplet. Bë zoti marë për vitin tjetër, shala një ngrejt. Dashtë zoti madhë po. Po. Ju nga folura duke një që një marjot. A, s'ka ka faleminderit për te, bra. Zoti Edi Rama, ju lutem, a mund të vini që të atakoni qytetarin? Pa kom taku, këtë që më ligët e unë. E ke taku? Po, a më mene jo.
Nga zëri jeni shumë familjar. Ke semafor aty me Xhildikun që fillim. Po, tashim kujtohesh. Po më bë bodyguardi, ka hotel dalje pa kom komshi. Mirë. Mirë. Ke qenë artist i punë ime. E bëm shkoze pift hoxha.